Ka përupsin tash, do të shohim se si përfaqësuesi BE-s në Kosovë, Kjartan Bjornson, sepse në fillim ja huqa mbi emrin plotësisht, detyrohet që të mbajë mikrofonat për drejtorin e KEK-ut Arben Gjukaj, i cili gjithsesi duhet të lexojë në letër një fjalim të shkurtër dhe në një ambient të hapur. Filip, it's okay that you do it. It's fine. Mirëmëngjes të kolegëve të ndëruar të përfaqësuesve të mediave. M'lejoni dhe kam kënaqësinë që garanton se kapaciteti i planifikimit sipas projektit do të realizohet. Me lejonin që edhe njëherë për të punën e bërë të kësaj miniere të rend, riparimin e saj, sigurimin e saj të nevojshme dhe për proceset si dhe për funksionalizimin e vetë sistemit, të ofroj një njohje. Bjornson, punëtori 22 i 21-shit. Ndërko, do të quajmë tash Ministrin e Ambientit dhe Planifikimit Hapësinor, Dardan Gashi, në mbledhjen e qeverisë të kësa ka thënë diçka që besoj sa e së paku e din, çfarë ka dashur thotë. Ministri Gashi, Dardani. Faleminderit zotë kryeministër, zëvendës kryeministra, për arsye se Ministria është në kërkim të zgjedhjeve të zgjedhjeve për problemin e mbeturinave dhe të përdorimit të mbeturinave në aspekt të trajtimit tyre, mendoj se dhe prezenca e Ministrisë së Ambientit në forum e tila të të ishte qenë e nevojshme. Zgjedhjeve për problemin e mbeturinave dhe zgjedhjeve për problemin e mbeturinave dhe zgjedhjeve për problemin e mbeturinave dhe